Research of the Year, Patricia is giving a Kasimir Erste, Dr. Shkenzen Sakai. Shumë emocionuar. E falenderoj para forcën për fjalët e mira që tha. 36 vite punë në fushën e telekomunikacionit. Dhe i gëzohem faktit që sonte në këtë mbrëmje shoh njerëz që janë shumë materialistë, që është një garancë që ne do të jemi prezent në Europë. I mësova sistemet satelitore në Vjenë, në Zagreb, në Vashingtonë dhe për 15 vite mirëm në këtë fushë. Kom punu në një projekt në Vjenë që është projekti përbashkët i Universitetit të Torontës dhe të Vjenës që është marë me punëtimin e gjithësisë respektivisht për konstatimin për vjetërsim e universit. Në atë ko, kam qenë aktiv në Institutin e Astronomisë në Vjenë. Në kulmin e Institutit e Astronomisë në Vjenë, gjendet një teleskop. Dhe kur hynin e portën ati instituti, në derën ati teleskopi, është viti 1878. Viti që i përket lidhjes shqiptare të Prizrenit. Sa largë ishim atëherë. Ndërsa sonte këtu, në çdo tavolin, mund të zhvilloni bisedë që është e nivelit të barabartë me bisedat që zhvillohen në mbrëmjet e tilla të organizume me për konferencat të ndryshme në mbarë botën. Sa shumë jemi afër. Këta njerëz, këto treva shqiptare do të jenë në këtë fush me të armën të barabartë me vendet tjera. Dhe nuk duhet as gjatë shumë, fusha tjetër që këm punu dhe që shumë aktiv është aplikimi i satelitëve në projektet e kërkim shpëtimit, respektivisht në evidentimin e vendeve ku ndodhin fatkeqësit dhe si aplikohen satelitët në përcaktimin e lokacionit të vetë ndodhjes atyre fatkeqësive. Kom qenë këtë projekt me këtë punë jëmë marë në NASA, respektivisht në NOAA, që është si motër kompani e NASA-s, dhe befasia aty në ka qenë shumë e madhe. Si mundet një shqiptar nga Kosovat mirët me këtë punë? U mora dhe aja punë sot është e rujtun në bibliotekën e State Departmentit Amerikan dhe e botume me shumë publikime shkencore. Dhe kjo, këtë qmim që sonë të e marë, dhe tjetë motiv dhe tjetë motiv që këtë fush të vazhdoj të përnoj dhe të afrohem njerëzve të Evropës dhe Amerikës që emra të fuqishëm në këtë fush. Nësë vëzgjatëshëm, jam shumë krenar që këtë qmim vjen në një konkurencë nga trevat në barë shqiptare. Qmimin ja dedikoj familjes të cilës shumë kohë i mora për jetës familjare me laptopin tim, ku dërë në përpanesën timi. Në kanë gjerë të shumë. Shumë kohë. Rinë profesorë, Shkenzen Sakai, të aprojnë për një përgatitëm, në rastit.